tani. Dhe të pregaditet e Dona. Tashmë e Dona është gati, po pret për para brëndum. E Dona vazhdo të lutem. U zatë, shkam kësë. Kuku. E Dona e kini gjam edhe e kini pijot. Vishë vazhdo të drejt. Që to a? Po, vazhdo të drejt. Jo, shkove anash. E Dona këthau. Vazhdo të drejt në kitë kanë që je. A jo mirë? Jo, këthau. Jo, ka me hi me krymë rena në pjatë. Vazhdo drejt. A, që to? Po, vazhdo drejt. Që to? Po, e kini pion, du shme plik. Afro edhe pak e Dona. A më nuk ka nëjse se më nuk më më hangër. Vazhdo drejt e Dona. E ki gjamin e hapër. E ki vendosi durt me një pjatë. Që to? Po. Musume në shka sa më hanë? Jo. Hajde provoj, Dona, du shme plik diqka. Ja, po tut na. Au! Ku? Po së rësën e shka sa më hanë, au tortën e sen. Ajde, Don, dush me... A nuk mundet me kone shka sa më hanë? Jo, nuk mundet me kone diqka që të hanë. Po ma pi të skangu gluqin? Ku? Po do këtë diqka... Sëkur kështu lëpak? Lëpak? Provoj. Ku? Po do këtë skangu bol diqka? E Don, so hera apor që po prik? Hajde, Edon. Ma me guzim, ma me guzim, Edona. Shka me këku. Kape, more. O, o, si të gjok, po të këku. O, po i mirë, ku ka më së një të... Mere me vetë. Ju ka kujtu, diska. Stop it. Për gjeldere, po doke, po njëhat. O, po i trash, ku ka. O, për marë me vetë, vëlla. Mere se rritët, mere! O, që këtë maj i trao, që të nëpë e maj ndurë. Dë kuka, një maj i holë, një maj... Ja, që këtë i holë të shumë. Në marë të tërë... O, kuku! Së e tash, e me dëmë thonë qëka është? Po, haje. Me hongëra... Provoje. O, në lo... A, o shumë i trao, kuka. Thungë në veç të ingoj, shumë i trao. Qëka është, Dona, qëka është? Zdo me thonë me provu e Donë. O përgjine. O përgjine. Osh pa të lëgjani zi. Po që kjo taman në gjermonishtë e pasak. I thithë, koja i ethë pak. Vazhdo tash të kutia tjetër. Kua kutia tjetër? I kini gjamë. Ona është teje. Vazhdo në të majtën tone. Në të djathën. Që ne? Hajde drejtë e Dona. Majtën. Kua djathën me qita, a? Jo. Ona në tjetër, e majtë. Ona tjetër. E Donë, e kini kuti, dush me prek. Kua kutia, qëto? Që ti dur drejt? Filo, filo. Kuko, djallë sekti kuka. Wow! Hajde, djallë rritëto? E Donë... Për muskla i paska. E Donë, vazhdo se terrësht. Hajde, E Donë, qka është? Po ftyrën e bukur e paska. Hajde për shkurna pa. Asë që është, fabile. Edun, dësh me provu! Jo! Meti, meti ta ta! Jo, maj! Bravo, Edun, atë presim në studio! Edun, Gania është! O, bre! Gania është në shtikla! Ja, ja, Gania, qika që muskletë më dhaj? U, a me këzaj me në shumë! Edun, apo rën, apo vjen, Edun? Apo rën, apo vjen? Oke, a ka është tirë mundë zezë dhe tani s'po të qenole. Uuu, në ho zemrën, hajde. E myta burën të prejkë, vupe, sa ka tova. E presim me Donë në studio. Bravo, Donë. Bravo, Edona. Jam kuqë pak, a mos këgajle. A mi këshën e vetë me ta, po i bukës. Edonë, unë e s'kom faj, këta atë jam të studio këto. Ja, shumë. Ama, si a qëllove kushke. Edona, me nënë që u konë zeshkana bjëndë. Zeshkanë. Donë, Gania, e presim Gani në studio. Gani në ekipus, e Donë. Për një me a... A në pleqë së fulli me to, apesh? Po. Jo, në... Hajde, Gani, po të presim studio. Ka në Gani? Që për masë, e Donë, që? Po bëja i gare, e Donë. E ditë, se e ka po... Ditë, se ajë nuk është i mirë. E ka po gjykset ma të mdhaj, edhe musklat. Cili? Që kështë që tash? Kje? Ka gjik? A, edhe shumë i bukur i shkanë. E se po, që është i bukur? Ja, nuk e pashtë amati që kërë prej, ka shkanë i fort. Pëllqaj. Me që jemi tash uratum,